Tubimi i Kuranit Buhari u trasmeton për Zeid bin Thabitit, pas vrasi sa atyre njerëzve në Yemame, e Bubekri më thiri, kur shkova aty takova Omerin. E Bubekri filloi të tregon. Erdhi Omeri e më tha: "Në betejën e Yemames janë vrarë shumë njerëz, dhe unë me të vërtetë kam frikë që edhe në vende të tjera të mos vritet një numër i madh atyre që Kuranin e din përmendesh, dhe kështu të humbet shumë çka për kuranit Zjedhja vetë është që kuranin të të bëhet në një vënd, dhe unë jam i mendimit se duhet të të bëjmë. Dhe unë i thasho merit, si do të mund të bëjmë një gjithë të tilë, të cilën nuk e ka bëri dërguar e Allah, të lejë A i tha, pasha Allahun, kjo është mirë të bëhet. A i atë shumë i është këmgullës në këtës, sa që Allahu edhe mua më bëri të anoj ka një gjithë të tilë. Tash edhe unë si kurse Omeri mendoj se duhet bërë një gjithë tjilë. Zedi ka thënë, Omeri që ndronë të aty dhe nuk fliste as një fjalë. Ebu Bekri vazhdoj, ti e një i menqur dhe ne kemi shumë besim të ti. Ti e ke shkruar edhe shpaljen e të dërguarit të Allahu të lejë për këtë të bojë të tërë kuranin e letjet në një vënd. Pasha Allahun, si kur të më kishtë të dhëmë për dhe tyrë, që të shvendosin ndonjë do kodër në ndonjë një vënd tjetër, kjo as pak zdo tishtë ishte më e vështirë se sa të bimi kuranit të cilën ma dha si obligim. I pyeta, si mund të bëni një gjithë të tilë, të cilën nuk e ka bërë i dërguar e Allahu të selam. E bubekri tha, pasha zotin, kjo është më e mirë të bëhet, ndërsa unë edhe më te i kontestoja këtë. Pastaj Allahu edhe mua më bëri që ta noj ka mendimi tyre. Pastaj të bova të gjitha pjesët e kuranit që gjendeshin të shkruara në për pergamene, në për eshtrat të shpatullave dhe të bishtave, gjithësisht të cilat njerëzit i mbanin në përgjokset e tyre. Kështu dy ajetet e surës tëube i gjitha vetëm të huzejme bin thabiti dhe tas kusht tjetër. Ato janë ajetet. Juve ju erdi dërguar nga loj juaj. A ti i vje rënd për vuajtjet tuaja, sepse është lakmuesi e rrugës e drejt për ju. është indjeshëm dhe i mëshirshëm për besimtarët por nësa ta refuzojnë në të që u asiel, atër thuaj, Allah është për mua mjaftë, s'ka të adhuruar post vetëm të a i janë e a është zoti ashtë të madhë, të ube a jetin 28 dhe në jetin 129. Faqet në të cilat ishte të buar i tër kurani, kanë qenë të ebu bekri deri në vdekjen e ti. Pastaj të omeri dhe ishte gjallë, e pastaj të hafsa, Vajza Omerit, radiallahu Allahun Hume. Ebu Jaha përmen një thënje e aliut. Shpërblimin më të madhë për mushafin do të ketë Ebu Bekri, sepse a i ka i qeni pari që Kuranin e ka vendosur në dërmjet dy kapakve. Rethasaj që ka bërë Ebu Bekri për të parën herë. Ebu Bekri i pari e ka pranuar islamin. I pari e ka të buar Kuranin dhe i pari atë për mbledhje e ka quajtur mushaf. Për këtë gjë folën pak më parë. I pari e ka bartur titullin Khalif. Ahmed i përmend thënien e Abubekr bin Ebi Muilekes. Dikush i tha Abubekrit: "O Khalifi i Allahut, me çrasta ju përgjigj. Un jam Khalifi të dërguarit dhe me këtë jam kënaqur." Ebu Bekri është kalifi i parë që ka marrë kalifatin derisa babai i ti tij ishte gjallë. Ishte kalifi i parë, në, në shtetasit e të cilit i kishin caktuar rrogë. Buariu përmend prej Aishës radhiyallahu anha, kur Ebu Bekri e mori kalifatin tha: "Populli im, shumë mirë e ka ditur se profesioni im ka qenë më shumë se ç'mjafton për të mbajtur familjen time. Mirpo pasi që ju përkushtova udhëheqjes së bashkisë, familja e Ebu Bekrit u shqet në pasurinë e shtetit, po për këtë shkak fiton për muslimanët." Ebu Sadi përmend prej Ata bin saibit, Por ju shpreh Abu Bekrit besatimi, ai të nesër më në mëngjes kishte dalur duke bartur mbi duar shumë mantele. A ishte shte nisur të shkonte dre tregut, Omeri e pëti, për ku je e nisur? A i kishtë thënë, për në treg. Omeri ma abie e pëti, e për qëfar të kërko në treg? Tje e më ruar u dheqë si muslimande. E bu pëti, me qka do të shje familjen time? E Omeri tha, eja, e bu do të paguaj dhe ata shkuan te e Ebu Bejde. Ebu Bekri kishtë tënë, një mua gjiri që nuk është as i pasur e as bartë robe më të mira, do t'ja paguash mjetet për jetë. Jet. Le të merem parasyshe dhe robat e verës edhe të dimrit, kur të marrë diçka, të njëtën të kthej e tjetërën të marrë. Ata e kishën caktuar që pagat i të jetë në vlerë sa një gjysëm dele, ndërsa prej robave sa mjaftojnë që të mbuloj kokën dhe trupin. I bënsat i kish përmëndur prej me munit. Kure bubekri e mori kalifatin, e kish saktuar që të ardhurat e ti të jenë 2.000, mi, mirë po, a i kish tënë. Mish të ardhurat, sëpse unë kam shumë fëmi, nga se ju më keni pamundësuar që të mere me trekti. A i a kish rritur të ardhurat në pes mi. Taberaniu në veprin e ti musnet, përmen një thënje prej Hasanit, djalit Ali e Bitalibit, E bubekri ishte në momentet e vdekjes, kishte thënë, O ishe, atë kujto dhe veja që milte përse cilës pinim qumështë, pastaj sa ani madhë në të cilën zjenim edhe kadifen që kemi veshur, prane të gjitha këto e kemi shfryzuar vetëm atë kur kemi marrë u dheqjen bëj muslimanët, për këtë shka kur unë të vdes, ti të gjitha këto dërzoja o merit. Kur vdishme të vërtet, ajo të gjitha ja dërgoj o merit, ja i tha. Allahot më shiroft, ho e bubekër. A ti pas teje, ja ka len një barë të madhe. Ibo në bidunja për mëndë të një në bubekër bin hafsës. E bubekër në momentin e vdekja si kishtë të na ishes, o vajza ime. Kur e kimi marrë rrëdheqën në bi muslimanët, s'kimi marrë për veta as dinarë as derhem. Kemi ngrënë për ushimit të tyre të bluar dhe kemi veshur robat të tyre të egra. Për asaj që u takon musliman dhe të ne, nuk kam betur asgjë tjetër, përveç se ky rob babisinas, ky dromë dar për ujë dhe kjo kadife vjetër. Kur të vdesun, ti të gjitha këto dërgoja Omerit. Ebu Bekri ishte i pari që ka themeluar arkën e shtetit. E bën Sadi, përmend prej Sel bin Ebi Hajthemes dhe prej disa njerëzve të tjerë se Ebu Bekri në vendin Suna kishte arkën shtetërore. Pasi që ata askush nuk e ruante, disa njerëz e kishin sugjeruar që ta caktoj dikë për ta ruajtur. Ai u kishte thënë, "Ajo është e mbyllur." Ai aq shumë i jepte për arkës saqë ka ditur krejtësisht ta zbrazë atë. Më vonë, kur shprëngul në mendinë, e kishte marrë atë me vete dhe e mbante në shtëpinë e tij. Kur i vinte mjete materiale, ajo andante të varfërve në pjesë të njëjtë. Pre atyre mjeteve, blente deve, ku a i armë dhe të gjitha këto i caktonte që të përdoren në luft në rukta laut. A i blente pëllhur prej kadifi, që e shqitnin beduinët dhe pastaj atë u andan grave të veja në Medine. Kur vdi që bubekre, omeri pas varimit të ti, i thiri njerëzit të cilet kishin besim të përgjithshëm dhe bashkë me ta, kishur në arkën shtetërore që kishë të themeluar e bubekri. Në mesin atyre njerëzve ishin edhe Abdurrahman bin Aufi dhe Othman bin Afani. Kur e hapën arkën në të nuk kishin gjetur asgjë, as az dinar e as dirhem. Kjo thënie e bën të paqëndrueshme qendrimin e El Askeriut, të cilin ai e shpreh në veprën e Uail. Në të vërtetë, sa arkën shtetërore I pari ka themeluar Omeri nga sa as i dërguari i Allahu Talej Selam e as e Bubekri nuk e kam patur. Unë këtë qëndrime kam kundërshtuar që shërët në librin tim që kam shkërë për muslimanët e parë. Më vonë e parë se kësaj qështje, el Askeriu i kish kushtuar vëmëndje më shumë se një vënd tjetër në njërë nga librat e ti dhe sa tje kish konstatuar. I pari që ka uthequr thequr arkën shtetërorek ka qenë e Bubejde el Gjerahu gjithë kohës Bubekrit. Pre kolosëve tanë, El Hakimi ka thënë, i pari që ka fituar lagapen në Islam ka i qenë Ebu Bekri, i ti ka i qenë El Atik. Buariu dhe muslimi për mëndin thënjën e gjabirit, i ndërguar e Allah sallallahu alaihu e selem më ka thënë, si kur të më vini në mjetë materiale prej bahreinit, ty do tjepja kaq e kaq, me dë vërtet, kur erdhen mjetët prej bahreinit, ndërse dërguar të bot, botë, vdekur e bubekri tha, kush ka patur në një borgjë, të i dërguari Allahu të lejë selam në një mjetë apo diçka të njash letëm letë më lemërot. Unë shkova edhe të regova se qëfar më ka thënë i dërguari Allahu të lejë e a i tha, merë atë, unë e mora pjesën që ma kishë përntuar i dërguari dhe konstatova se bët fjalë për një shumë për 500, e bu me dha 1500. Disa detaje rreth butësisë dhe modestisë së Ebubekrit. Ibn Asakiri transmeton prej Unaisës, Ebubekri ka qenë tek ne tri vjetë pare se të bëhet kalif. Paste e erdi një vitë më vonë pasi që kishmar këtë dhe tyrë. Me këtë rast, shëbërtore e kuartit të tonë i areshtuan dele të dhitë të tyre dhe a i milte. Amedin e librin e ti zuhd për mënd prej me mumbin me ranit, një njëri kishkuar të kebu bekri dhe kishë tënë e selam aleikum o kalifit të dërguarit Allahot. Me që rast, a i kishtë të përgjigjur. Vetëm jam njëri për të gjitha tyre që do t'jen Iba nësakiri të rrasmeton për e babajtë të ti, e busal e gifariut, omer bin Hatabi regullish kishkuar natën të një plak e verber e cile e tonë të në skajtë të medines. I dërgon të ujë dhe i ja akryen të nevojat të saj. Pastaj, në të këthyër për saj, kishë vërrejtur se dikush kishkuar të kajo dhe i kishtë të kryer punët për të cilet ajo kishtë të nevoj. Shumë erish për piekur që i pari të shkoj të ajo me qëllim që personin në fjalë të mos të i kalon të të. Mjë po kjo nuk i shkoj për dore. Pas të ju përpoq të kuptoj kush është a i dhe, kure pa, kishë qenë e bubekri cili atër ishte kalif. Atër i tha, ti e a E bunuajme dhe disa të tjerë për mëndin thënjë në Abdurrahman el Azbehaniut. Njerë e bubekri gjendet në mimberin e të dërguarit Allahut o të lejtë selam, ku erdi Hasani, djali Aliut. A i tha, zbrit për vendit gjushitim, kurse bubekri tha, dëvërtetën e the. Ky është vendi i gjyshit tënd. Pastaj e uli në prerin e tij dhe qau. Aliu kishte thënë: Pasha Allahun, un këtë nuk e thash. Ebu Bekri ishte përgjigjur: E di, e di se nuk je ke thënë. Pasha Allahun, as që ka menduar si ke thënë. Ibn Sadi përmend thënien prej Ibn Omerit, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e kishte caktuar Ebu Bekrin që të prinë njerëzve për në nahaj, pra në rastin e kryerjes së haxhit të parë në Islam. Ndërsa i dërguari haqjën e kishë kryer vitin e kaluar. Më vonë, kër i dërguar i vdish dhe kur për kalif u zjodhe Bubekri, atër për u theqës të haqjënve u zjodhe Omer bin El Hatabi, ndërsa e Bubekri haqjën e kreu vitin e kaluar. Kër u vdish e Bubekri dhe kur për kalif u zjodhe Omeri, a i për u theqës të haqjënve e kishë saktuar Abduraman bin Aufin, ndërsa Omeri haqjën e kryen të gjdo vit dërsa vdish. Kër kalifatin e mori Othmani, edhe a por do të thejë që sta gjinve kishë saktuar Abdurrahman bin Aufin.